Konfliktet për zaptimin dhe shfrytëzimin e pyjeve janë shkaku kryesor i atentatit në Dukagjin, ku mbeti i vrar 70-vjeçarit dhe i plagosur djali i tij Gjin Guri. Dyshohet janë konfliktet dhe kanosit e vazhdueshme me palën e dëmtuar për shkak të zaptimit të shfrytëzimit të hapësirave dhe sipërfaqeve pyjore në këtë zonë. Policia e Shkodrës dyshon se babi biru sulmuan nga afërmi i tyre, Gjovalin Guri, i cili përveç këtij krimi është në kërkim dhe për krime të tjera. Nga hetimet e deri tanishme, dyshohet se autori kësaj ngjarje është shtetasi GG, i cili është shpallur në kërkim nga Drejtoria Vendore e Policisë Shkodër edhe për ngjarje dhe për vepra tjera penale. Gjatë muajit shtator në Shkodër janë regjistruar disa ngjarje kriminale me viktima dhe të plagosur. Drejtori i policisë theksoi se në krahasim me një vit më parë, ngjarjet e rënda kriminale kanë shënuar rënje. Gjatë 9 mujorit të këtij viti ka një ulje domethënse të veprave penale kundër personit në këtë qark. Dhe konkretisht ka ndodhur 5 vrasje në krahasim me 9 vrasje të ndodhura gjatë 9 mujorit të vitit 2022, si dhe 3 vrasje të mbetura në tentativë në krahasim me 10 vrasje të mbetura në tentativë gjatë 9 mujorit të vitit 2022. Lufta kundër kanabisit mbetet një tjetër sfidë për policinë e Shkodrës. Deri tani janë gjetur dhe zgjesuar 196.742 bim dhe fidan, nga të cilat 41.833 janë fidan të mbjellur në kubik, duke i shkaktuar ekonomisë kriminale një dëm prej miliona eurosh. Janë referuar 132 raste kultivimi me 71 autor të proceduar penalisht. Aktualisht po vijon faza finale e kontrollit të territorit.